Surja An-Naba e zbritur në Mekë me 40 ajete. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Amma yatasaalun. Për çka ata i bëjnë pyetje njëri tjetrit? Anin naba'il azim. Për lajmin e madh e tronditës. Alladhi hum fihi mukhtalifun. Në të cilin ata janë në kundërshti. Kalla saya'lamun. Jo, të mos pyesin, sepse ata do ta kuptojnë. Thumma kalla saya'lamun. Përsëri jo, se ata do ta kuptojnë. Alam naj'alil arda mihada. A nuk e bëmë ne tokën të përshtatshme? Wal jibala awtada. Ndërsa kodrat shtylla. Wa khalaqnakum azwaja. Dhe ne ju krijuam juve në çifte. Wa ja'alna nawmakum subata. Dhe gjumin tuaj jua bëmë për pushim. Wa ja'alna al-layla libasa. Dhe natën jua bëmë mbulesë. Wa ja'alna an-nahara ma'asha. Ndërsa ditën e bëmë për gjallërim. Wa banayna fawqakum sab'an shidada. Dhe ne kemi ndërtuar mbi ju një shtatëshe të fortë. Wa ja'alna sirajan wahhaja. Dhe kemi vënë ndriçuesin që flakëron. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjaja. Dhe prej reve të shtrydhura kemi lëshuar shi të madh. Linukhrija bihi habban wa nabata. Që me të të rrisim drithëra e bimë. Wa jannatin alfafa. Edhe kopshte të dendura palë mbi palë. Inna yawma al-fasli kana miqata. S'ka dyshim se dita e gjykimit është caktuar. Yawma yunfakhu fi s-suri fata'tuna afwaja. Është dita që i fryhet surit e ju vini grupe grupe. Wa futihati s-sama'u fa kanat abwaba. Dhe qielli hapet e bëhet dyer dyer. Wa suyyirati l-jibalu fa kanat saraba. Dhe kodrat shkulen dhe bëhen pluhur. Inna jahannama kanat mirsada. E xhehenemi është në pritë. Lit-taghina ma'aba. Është vendstrehim i arrogantëve. Labithina fiha ahqaba. Aty do të mbesin për tërë kohën, pa mbarim. La yadhuquna fiha bardan wala sharaba. Aty nuk do të shijojnë as freskim, as ndonjë pije. Illa hamiman wa ghassaqa. Përveç ujit të valë e kalbësirë. Jazaan wifaqa. Si ndëshkim i merituar. Innahum kanu la yarjuna hisaba. Ata ishin që nuk pritnin se do të japin llogari. Wa kadhabu bi ayatina kidhaba. Dhe argumentet tona i përgënjeshtruan me këmbëgulje. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ndërsa ne çdo send e kemi ruajtur me shkrim të saktë. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. E ju pra vuani, se ne nuk do t'ju shtojmë tjetër vetëm se vuajtje. Inna lil muttaqina mafaza. S'ka dyshim se të devotshmit kanë fitime të mëdha. Hadaiqa wa a'naba. Kopshte e vreshta rrushi. Wa kawa'iba atraba. Edhe vasha të një moshe. Wa ka'san dihaqa. Edhe gota të mbushura plot verë. La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Aty nuk dëgjojnë fjalë të kota as gënjeshtra. Jaza'an min rabbika 'ata'an hisaba. Shpërblime e dhurata të shumta dhënë nga Zoti yt. Rabbi s-samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-Rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Zoti i qiejve e i tokës dhe çka ka ndërmjet tyre që është mëshirues, të cilit nuk kanë të drejtë t'i bëjnë vërejtje. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Atë ditë Xhibrili dhe engjëjt qëndrojnë të rreshtuar, askush nuk flet pos atij që e lejon Mëshiruesi dhe i cili e thotë të vërtetën. Dhalika al-yawmu al-haqq. Faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Ajo është dita e vërtetë e kush dëshiron le të kthehet rrugës te Zoti i vet. Inna anzarnakum adhaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. Ne jua tërhoqëm juve vërejtjen për një dënim të afërt në ditën kur njeriu shikon se çka i kanë sjellë duart e veta, e jobesimtari thotë, Ah, sa mirë do të ishte për mua sikur të isha dhe.